Real se e përket të pikërisht ishemive cerebrale, por çfarë janë edhe nga se shkaktohen edhe si mund të rikuperohemi në kohë, do të kemi mundësi sot të diskutojmë me detaje me neurologen Entela Basha, pranë QSUT shërbimin neurovaskular. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Doktor Isha, çfarë janë sëmundjet vaskulare cerebrale? Sëmundjet cerebrale vaskulare janë sëmundjet më të rëndësishme në kategorinë e të gjitha sëmundjeve që njihen sot për shkak qoftë të vdekshmërisë së lartë që kanë, sepse janë të renditura të dyta në të gjithë botën për vdekshmërinë dhe për shkak të invaliditetit të lartë që kanë, sepse edhe për shkak të invaliditetit janë të renditura të dyta në botë. Fakti që në këtë lumë mori sëmundjesh janë të klasifikuara si të dyta do të thotë që është një sëmundje shumë e rëndësishme dhe ka një numër shumë të madh faktor risku. Si sëmundje, kemi dy lloje aksidentesh vaskulare cerebrale, janë aksident vaskulare cerebrale hemoragjike dhe aksident vaskulare cerebrale ishemike. Aksidentet Përsa i përket aksidenteve vaskulare cerebrale ishemike, që janë edhe më të shpeshtat në numër, vinë si rezultat i bllokimit ose i uljes së perfuzionimit ose furnizimit me gjak të një territori të trurit. Ndërkohë që aksidentet vaskulare cerebrale hemoragjike vinë si rezultat i çarjes së kësaj nëse gjakut të trurit dhe duke e mbushur trurin me gjak. Për sa i përket shpeshtësisë, gati 70% janë aksidentet vaskulare cerebrale ishemike dhe rreth 30% aksidentet vaskulare cerebrale hemoragjike. Gjithmonë kjo e ndryshueshme në varësi të frekuencës moshës, njëkohësisht edhe të racës. Tani, nëse referohemi moshës, këto pikërisht aksidente që cilësohen ndryshe, janë më të predispozuara të ndodhin tek moshat e treta, apo mund të ndodhin edhe në mosha më të ulët? Nga ana statistikore, ato vlerësohen që thuhet që mbi moshën 55-65 vjeç, risku për të pasur një aksident vaskular cerebral është gati 2 fish më i lartë, sepse përpara kësaj moshe. Sigurisht që klasifikohet si një sëmundje e moshës së tretë, por duke qenë se ka një mori faktorësh risku, ku te faktorët e riskut hyn edhe sëmundjet e moshave të reja, ne vëmre shpeshherë në spital edhe pacient të moshës 30-40, apo ndonjëherë rrallë herë të moshave më të reja. Po, nëse flasim për faktorë që ndikojnë në shfaqjen e aksidenteve cerebrale, cilat janë ato? Faktorët janë të shumtë, faktorët më të njohur dhe që popullata njeh sot, janë hipertensioni arterial, fibrilacioni arterial, do më thënë, kategorizohen se ato patologi që janë patologi kardiake ose patologi të zemrës. Nëse një pacient ka patologi të zemrës, duhet jetë shumë i mirë i informuar për mjekimi dhe parandalimin e tyre në mënyrë që të parandaloj dhe një aksident vaskular cerebral që mund themi që është goxha jetë kërcënues dhe invalidizues. Përsa i përket faktorve të tjerë të riskut, dihet që dislipidemia ose çrregullimi i yndyrnave, kur pacientët kanë vlera të larta të yndyrnave të kolesterolit apo trigliceridëve, njihen si pacientë që kanë faktor, janë të predispozuar për të bërë aksidente vaskulare cerebrale. Po postoperatore? Janë predispozuar të krijojnë? Postoperatore janë predispozuar, sepse gjithmonë varet nga lloji i operacionit. Por duke qenë se postoperacionit, një pacient është i detyruar të qëndrojë në shtrat, të jetë i imobilizuar, dhe në qoftë se ti postoperacionit nuk krijon kushtet mira në mënyrë që të krijosh një hollim të gjakut për të parandaluar aksidentet vaskulare cerebrale ishemike, sigurisht që risku në kemë të lartë se sa të gjithë pacientët e tjerë. Me gjitha të ju, në fillim të fjales tuaj, kategorizuat, po themi, aksidentet vaskulare cerebrale, se si ndahen ato, ato që quen ishemi, por nëse flasim pak për mënyrën se si paraqitet në një grup mosh të caktuar, kush janë këto aksidentet cilat shojnë drejt invaliditetit dhe cilat janë këto aksidente vaskulare cerebrale që kanë, po themi, fatalitet më një hershëm? Si kategorizohet? Atëherë, sigurisht që varet nga madhësia e enës së bllokuar të gjakut apo enës së gjakut të çarë. Thuhet që aksidentet vaskulare cerebrale hemoragjike dhe statistikisht
vdekshmërinë kanë më të lartë se sa aksidentet vaskulare cerebrale ishemike. Nëse ena e gjakut e qar është relativisht e konsiderueshme e madhe dhe përgjese për furnizimin e një territori të madh të trurit, atëherë patjetër që risku për vdekshmërinë është shumë herë më i lartë. Por ka një gjë që vdekshmëria e menjëhershme të sëmundjeve cerebrale të trurit është e rrallë, përveç se në faktin kur janë disa lloj hemoragjisë që quhen hemoragji superaknoidale ose hemoragjitë e cipave të trurit, po. Një çarje menjëhershme një eni gjaku që mbush të gjitha cipat e trurit me gjak, vetëm atëherë ismuri nuk arrin dot të vinë në spital i gjallë. Dhe kjo hemoragjitë superaknoidale ka një frekuencë, një shpeshtësi rreth 10% të hemoragjive dhe thuhet që gati 50-60% e këtyre hemoragjive dhe këti 10% që nuk arrin do të mbërin gjallë në spital. Doktoresha, ju tha që përgjithsisht pjesa më e madhe që preka nga këto aksidente vaskulare cerebrale janë moshat e treta, apo edhe për shkak kolesterol. Mi moshën 55-60. Po, po të rinë, çfarë i shkakton? Nëse kemi parasysh që parametrat shëndetësor të kolesterolit, të yndyrnave, etj. Janë brenda parametrave dhe nuk shfaqen asnjë problemi. Atëherë, çfarë i shkakton? Tek të rinjt ka të tjerë faktor protektiv apo të tjerë faktor risku. E para janë patologjitë e lindura. Do më thonë, sëmundjet e lindura të zemrës ose sëmundjet e lindura të trashëguara janë faktor risku për aksidente vaskulare cerebrale ishemike, si që janë për shumë anomalitë e zemrës, në qofse keni dëgjuar pacient që ka, në popull njën si për shumë pacient që kanë vrim në zemrë. Nëse këta pacient që janë mjaftë riskuar për të bërë aksidente vaskulare cerebrale ishemike. Ndërkohë që tek moshat e reja është shumë i lartë risku për të bërë aksidente vaskulare cerebrale ishemike ose më mirë individët që përdorin drogat, alkolin dhe duhanin, risku rritet shumë fish. Sepse të gjitha japin anomalitë e enës së gjakut, duke dhënë anomalitë e enës së gjakut, kanë riskun për të bërë aksidente vaskulare cerebrale më shumë se sa po në rastet ku nuk e asnjë nga këto. Nëse nuk e asnjë nga këto, nuk e asnjë lloj risku për të bërë aksident vaskular cerebral ishemik. Megjithatë, qoftë edhe për qytetarët cilët në ndjekin në këtë moment, ka një simptom dalluese? Ka shumë simptoma dalluese dhe ajo që është e mira në të gjithë këtë si histori fataliteti që thuhet që në mëngjes, është sepse shenjat janë të mirë kuptueshme nga njerëzit. Arrin me një herë të dallosh që ka diçka që nuk shkon, sepse ti nuk arrin dot të artikulosh, nuk arrin të flasësh rrjedhshëm ose ha fjalët. Nuk arrin dot të lëvizësh njërën dorë ose njërën këmb, apo njërën dorë dhe njërën këmb i ke të mpirë, fytyrën e ke të mpirë, ke probleme të shikimit, turbullim të pamjes, ke ka mundësi për të hecur sepse ke probleme të ekuilibrit apo vështirësi në qëndrimin në këmb. Janë simptoma që dallohen shumë qartë nga popullata. Po nëse nuk ke, për shembull, këto simptoma, po ke vetëm dhimbje koke. Dhimbja koke në një moment caktuar shoqërohet me një mavijosje të pjesës së zonës së syve, po themi. Ato janë disa patologji të tjera. Që kërkojnë një diagnostikim pak më të specializuar. Në qoftë se ti ke një intje të syrit, një skuqje të syrit, një dhimbje të kokës, janë disa lloj patologjish që quhen tromboza venoze, që në fakt janë patologji kryesisht të moshës së re dhe kryesisht të femrave më shumë se sa të meshkujve. Po pse ndodh kjo? Patologji koagulimi quhet, ose si rezultati një inflamacioni, një infeksioni, ndonjëherë për shkak ato neglizhencat që bëjmë ne ndaj infeksioneve të syve apo infeksioneve të hundës, infeksioneve të veshit, këto procese inflamacioni, duke qenë se janë si struktura anatomike shumë afër me sinuset e jo sinuset e hundës, po sinuset cerebrale, sepse ka dhe truri sinuset e veta, duke qenë se si struktura anatomike sinuset cerebrale janë shumë afër me sinuset e trurit, dhe per kontuitatum thuhet, ose për vazhdimësi, apo për shkak të një dëmtimi strukturor që ndodhë në këto struktura, atëre mund të ndodhi dhe një inflamacion, infekcion, apo tromboz e sinuseve cerebrale. Me gjitha të, ka masa për andaluese për gjitha, jo vetëm për trombozat,
cerebrale, po qoftë edhe ishemit. Patjetër që ka masa paralelusa. Ajo që duhet të theksojmë një herë është që çfarë duhet bërë në rastin se ke këto simptoma. E mira është në rastin e shfaqjes së këtyre simptomave, duhet patjetër pacientit të paraqitet në spital sa më shpejt të mundur. Mundësisht brenda 60 minutave, në mënyrë që t'i lëri mjekut urgjencës apo mjekut specialist neurolog akses për të kryer ekzaminimet e nevojshme. Mbërritja sa më shpejt në spital, brenda 30-60 minutave, të lë hapësirë për kryerjen e disa terapive mjaft domethënëse për kthimin e këtyre deficiteve, ku procedura e parë është tromboliza, apo RTPA që i themi ne në spital, me anë të së cilës të hynë me rrugë venoze, me anë të një medikamenti dhe për shkrirjen e trombit të vogël apo të madh që gjendet në enë të gjakut. Njëkohësisht procedurë tjetër që kryhet është trombektomia mekanike që ti mund të hysh edhe ta heqësh trombin. Pra, por të gjitha këto procedura që janë dy procedura shumë të rëndësishme, janë procedura që kanë një afat kohor. Dhe nëse ti nuk paraqitesh në spital brenda këtij afati kohor, maksimumi mbas 3 deri në 4.5 orësh ti ja ul shumë shanset vetes për të përfituar nga këto dy terapi që quhen terapi rivaskularizuese dhe që ti mund të kthesh në normë funksionin e trurit. E marrim të mirë qenë që ne shpejtësinë e reagimit e kemi të menjëhershme, po as trajtimi që vjen nga ana shëndetësore etj etj. Çfarë ndodh? A mundemi të rikuperohemi 100% të dëmit që ka shkaktuar kjo ishemi cerebrale po themi? Nëse ndërhyrja është në kohë, dëmtimi shkaktuar mbas kësaj tromboze apo hemoragjie nuk është i madh, patjetër që rikuperimi është edhe 100%. Por a ka rrezik që të ripërsëritet? Risku një person i cili ka patur një herë një historik të aksidenteve vaskulare cerebrale, ka rrezik të shfaqet gjithnjë? Risku rritet mbi moshën 55 vjeç, nëse ti ke bërë një herë aksident vaskular cerebral, me 25% për të bërë një aksident vaskular cerebral të dytë. Derisa... Pra është goxha e shpesht frekuenca për të ndodhur një ishemi e dytë apo e tretë nëse ti ke bërë një ishemi të parë. Tani, deri në këtë pikë, perandalimi kryesor që duhet bëjë secili nga qytetarët shqiptar, cili është? Perandalimi është kontrolli shumë i mirë i faktorëve të riskut. Ku të kontrolli shumë i mirë i faktorëve të riskut? Edhe nëse nuk ndjen shqetësime, doktoreshë? Duhet bësh patjetër kontrollin, check-upin patjetër. Mbi moshën 55-65 vjeç duhet bësh patjetër një bilancë biokimik të gjakut, një patjetër një bilancë të gjakut komplet për të parë sepse thash ka patologji të koagulimit siç janë trombocitet apo siç janë faktor patologji të koagulimit, të cilin pacienti mund mos të ndjejë shqetësimin jetën e përditshme, por ndërkohë që kur ti bën bilancin ato shfaqen. Kështu që një bilanc shumë i mirë biokimik dhe një bilanc i gjakut, një vlerësim kardiak shumë i mirë, me një ekokardiake, me një EKG, me një vlerësim kardiologu që është domosdoshme, një vlerësim shumë i mirë i karotideve, i jetëve që vaskularizojnë trurin, karotideve cervikale, që dhe këto janë patologji shumë e rëndësishme që shkaktojnë infarktet e trurit. Këto bilancet të kryera në mënyrë të rregullt mbi moshën 55-60 vjeç ulin shumë riskun për ndodhjen e një aksidenti vaskular cerebral ishemik. Doktoresh, faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Shpresojmë që të kenë qenë të vlefshëm për gjithë qytetarët. Faleminderit edhe juve. Aksidenti vaskular cerebral ishemike janë sëmundje që nuk duhet neglizhuar. Sepse, thash, duke pasur shkallën e vdekshmërisë dhe të invaliditetit shumë të lartë, duhet të ketë një fokus shumë të rëndësishëm për trajtimin dhe për ndjekjen e tyre. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, së bashku ndalemi në një tjetër çështje punësimi dhe rreziku nga varfëria. Instat ka raportuar se mbi 12.6% e personave të punësuar janë në rrezik për të përfshirë në situatë vështirë ekonomike.